Doktor Lukën, siç e njohin rrënjatët, e gjen çdo mëngjes duke bërë aktivitetin fizik. Prej 40 vjetësh bën ecje e buzdetit, që e quan një borxh ndaj jetës. Doktor Luka thotë se për të gëzuar një shëndet të mirë, duhet aktivitet fizik. Luk Gjideden e gjen në klinikën e tij. Doktor i shkencave mjekësore, ka mbaruar studimet në vitin 1960 në Bullgari dhe që prej asaj kohë ka shërbyer në Spitalin e Vlorës në kirurgjinë maksilofaciale, i vetëmi për kohën. Puna e mjekut të jep kënaqësi dhe është një profesion shumë i vlerësuar. Kini parasysh një gjë, domethënë. Njeriu tek mjeku rrëfet për gjithçka, sikur vetët e Zotit. Mund t'i thotë gjëra që s'ia thot as nëna djalit, as djali nënës, as burri gruas, ndërsa te mjeku rrëfet. Profesioni i mjekut sipas tij është shumë i vështirë, por edhe i bukur. Këtë përvojë 60 vjeçare unë e kam hedhur në libra. Profesioni i mjekut është shumë i vështirë, po aty të jep dhe lumturinë dhe kënaqësinë. Prandaj në përbot i thonë mjekut shërojnë si të smonë, sepse jo gjithmonë realizon atë që ke dëshirti. Janë rastet pa parashikuara, janë ndërlikime. Një mjekimi pa kujdeshëm pa tjetër është i dënushëm. Po ndodhen edhe gjëra të pa pritura, po i Zoti ishte ai që e parandalon dhe gjaktotësi, aftësia profesionale.